Jam Geraldina Aramici, jam 18 vjeç dhe vim nga Pozhëroni. Kam mbaruar shkollën e mesme profesionale të mjekësisë. Mjekësia ka qenë dëshira e prindërve të mend, ndërsa muzika ka qenë pasion dhe ëndra e ime qyshëm në moshën shumë të dashme të familjisë. Shandri muzikor në të cilin jem e sigur dhe më e fort të shandri muzikës e rock, ku mund paracitëm në skenë ta mund si një rockere vërtet. Edhe pse i kam dy atë për brallë, pra dhe mjekësin edhe muziken, unë jem më e sigur dhe më e fort si kur që t'jem këntare. Duke i parë parasysh emocionet, besoj që ato nuk janë do një problem për mua, besoj që do t'ket vetëm një emocion pozitiv. Geraldina. Geraldina, sa vjetë i ti? 18. Prej ka vjen? Prej Pozhëronit. Geraldina, ti e kini zo që e ka një potencë edhe një ngjyrë të mirë, po shumë kistonu. Sot, shumë kistonu edhe përveç asaj që është probleme edhe maj malë, për si pas mendimi të emër që s'ki pas qëndrushmëri në formimin e frazave. Ki pas shumë shtirë me u thu prej notës në notë, nuk e kini kontrol zonit të farë. Prandaj edhe nuk i kemi shtyr butonin, nëse dikush ka diçka hala me thonë. Dhe thot, po na vjen keq. Faleminderit. Ku je o Eli Goulding, ku je? Mos e mërzit, okay? Shiko, ti marrësh shkollën për mjekësi, edhe unë do vi ti bëj gjilpërat këtë ty kur të kemi shumë probleme, okay? Po, falem dhe. Që tjetëri, ku mos ta marrim, fletë ti. Okej. Që? Edi. A bojmë i tjene? Filoj qajot.